Një aksident i rënd ka ndodhur në Patos me pasoj vdekjen e një 39 vjeçari. Policia njofton se ngjarja ka ndodhur në fshatin Drenie, ku një zetor është përmbysur duke i marrë jetën në vend drejtuesit Benjamin Toro. Në informacionin para prak, thuhet se rreth orës 11:05 minuta në fshatin Drenie në Patos, mjeti tip zetor me drejtues shtetasin BT 39 vjeç banues në Fier është përmbysur e përpasoj ka ngelur i vdekur drejtuesi i mjetit. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë ngjarjes në fjalë.